në këtë 20 shkurt, një falënderim për gjithë protagonistët. Për gjithë ata që e frymzuan këtë akt, që bëri lajmin e parë në çdo edicion të çdo televizioni të botës me 20 shkurt. E gjithë bota lajmin e parë me 20 shkurt 91 kishte rrëzimin e simbolit diktaturës të Enver Hoxhës, diktatorit më të përgjakshëm të Europës lindore, dhe do thoja në shkollën marksiste-leniniste bolshevike, do thoja edhe shembulli i kultit individit, në emër të cilit u kryen krimet nga më monstruozët mbi shqiptarët. Mbi 6.000 të ekzekutuar nga regjimi komunist, 10.000 tjerë të dergjur në burgje, në internime, po thuaj se gjysma e popullsis drejt për zdretis ose indirekt duke vuajtur pasojat e këti regjimi. Regjimi cili u fut brenda familjeve shqiptare, i shkulli ato me rënj nga shtëpit e tyre, i ndau për gjysëm, i hodhi kundër njëri tjetrit në emër të kultit të individit. Me gjithë ato nuk e harroj atë ditë, kam qenë këtu, këtë shesh, kam mbritur në një rrethan shumë të çuditshme, por dhe do me thënë se. Dita ka filluar, si që dim protagonistët që i shoh këtu mes nesh, me një takim të madh të qytetit studentit, ku ndodheshte edhe ngjarja kryesore, greva e studentëve për të hequr emrin e universitetit, emrin e diktatorit nga universiteti. Dhe erdhi duke u bërë gjithmonë më e madhe me pjesëmarrjen e qytetarëve të Tiranës, minatorëve të Valiasit e shumë tjerë. Pati një thirrje nga një protagonist e kohës, dhe protagonist edhe Partisë Demokratike, Raimonda Bulku, që me zonjat dhe vajzat në krye t'i drejtoshin presidencës për t'i kërkuar presidentit fundit komunist heqjen e emrit të universitetit në mënyrë që të përfundonte greva urisë, e cila kishte hyrë një fazë kritike. Dhe kam mbritur këtu rreth orës 13:30 apo pak më vonë, por pak para se shtatorja të binte. Dhe shumë më vonë kam kuptuar se familja ime biologjike ndodhe këtu, ndodheshim të shpërndar në katër anë të ndryshme të shtetit, të sheshit. Asnjëri prej nesh nuk e dinte se ndodheshim këtu, sepse kishim ardhur secili nga një kënd, dikush kishte ardhur nga imat, kishte ardhur nga puna, ndodhi pikërisht tek shkallët e muzeut. Unë vetë erdha nga qyteti Studenti, pasi patëm një blokadë fillimisht tek rruga televizionit, janë pamjet filmuara. Pra, si familje biologjike ishim të shpërndarë, nuk e dinim që ishim këtu. Por që nga momenti i nisjes dhe intensifikimit të protestës, të rënja shtatores dhe të festimi i këti momenti dhe quarja shtatores së diktatorit si një shenjë triumfi para studentëve, ne gjithë ishim bërë një familje. Ne mund mos e dinim atë qas ku i kishim vlezrit, prindrit. Në atë grupim të madh shqiptarësh, po gjithaj grupimi i madh shqiptarësh që ndodheshin këtë shesh, pastaj përmes rrugës që na çoi tek qyteti Studentëve, ishim një familje. Ishim familja e lirisë, familja e demokracisë, familja që ishte mbledhur bashkë për të rrëzuar diktaturën. Tani nuk jemi tamam mosh për treguar gjëra që shumë të rinj nuk i mbajnë mend, por të rinj diçka duhet ta dinë. Kulti i individit shkatron. Kulti individit ngre një njeri të zakonshëm, një njeri si çdo njeri tjetër, birë nënë dhe babaj, dhe e bën zot apo gjysëm zot, perëndi apo gjysëm perëndi. Ky është fillimi i shkatrimit të çdo shoqërie. Çdo shoqëri që mendon se dikush nga ne, sado i talentuar, sado i aftë apo sado i djallëzuar të jetë, është zot apo gjysëm zot, përfundon shumë keq siç përfunduam ne para 31 vitesh. Ndaj, mesajit dytë që kam, është një ndjes e thellë në emër të Partisë Demokratike. Partisë që lindi nga aspirata për liri dhe demokraci. Drejtuan rrath partë për ndjekurve politikë dhe pasarësve të tyre, për proceset e papërmbushura, që nga eshtrat e pagjetura, tek mungesa e dëmshpërimit plot dhe kompensimit plot, moral dhe material. Në veçanti sa i përket të parit, mungesës së monumenteve të kujtesës.
mungesës e kujtesës historike e cila është kaq e rrezikshme për një shoqëri që ka kaluar trauma si jona, sepse na rrezikon na i rikthej prap. Kush harron historinë e përsërit? Kush harron se ç'kemi hequr kur ngritëm një njerëj si perëndi, shtatori ati ishte nuk e di se sa metra, 8-9 metra e lartë. Apo më lartë? 5 metra, që rëndësi ka. Në mes të krye qytetit, rrezikon që përsëri të vuaj të njëjtat vuajtje. E pra jemi këtu duke firmosur këtë peticion, i cili në fakt na detyron ne si parti politike, Partinë Demokratike, që t'i çojmë kuvendit të Shqipërisë iniciativën ligjore për të ndaluar propagandën e regjimit komunist në programet e partive politike, për të ndaluar ligjërimin lavdërues diktaturës dhe përdorimin e simboleve të regjimit komunist në hapësirën publike, duke ndërhyrë në të gjithë legjislacionin sipas modeleve të Shteteve të Bashkimit Evropian, prandaj përmenda edhe Gjermaninë dhe falenderoj Fondacionin Konrad Adenauer që ka dhënë një ndihmë të çmuar për dekomunistizimin e Gjermanisë lindore. Së dyti, vettingun e funksionarëve politik dhe drejtuesve të institucioneve në raport me të shkuarën e tyre gjatë regjimit komunist si kusht i domosdoshëm për pastrimin e institucioneve sotme të shtetit, që në fakt, duke nënshkruar këtë pikë të peticionit, nuk bëjmë gjë tjetër veç se rikonfirmojmë vendimin e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike me 18 dhjetor për dekomunistizimin e Partisë Demokratike, pra që askush që ka luajtur një rol gjatë diktaturës të mos ketë pozita drejtuese në Partinë Demokratike. Së treti, zbardhje plot aktivitetit kriminal të instrumenteve të diktaturës dhe aksesin e pakufizuar të shqiptarëve në këtë informacion, në mënyrë që e errta e kopshme e këtyre institucioneve, e vuajtjeve ndaj shqiptarëve, mos të mbetet e kyçur, as në arkiva, as në dosje, por të ekspozohet. E dhimbshme siç është, por dhimbja shpeshherë është terapia më e mirë që mos përsërisim të keqen. Rishikimin e emërtimeve të gjithë objekteve publike, shkolla, sheshe, institucione, muzealizimin apo memorializimin e vendeve ku kanë vuajtur njerëzit, kampeve të përqendrimit, burgjeve famkeqe, si dhe rishqyrtimin e kurrikulave mësimore në mënyrë që brezi i ri të rritet jo duke e glorifikuar, por duke kuptuar fare mirë traumën që ka kaluar ky vend. Ndaj le të jemi edhe sot një familje e përbashkët, siç ishim 31 vjet më parë. Jo vetëm me demokratëve, sepse ky shesh ishte i mbushur me demokratë, po s'kishte vetëm demokratë, ishin të gjithë, kishte madje edhe ish antar të Partisë Punës, të cilët nuk e donin simbolin e diktaturës, kishin hequr dorë nga kulti i individit dhe u bashkuan me qytetarët, u bashkuan me demokratët për ta shembur kultin e individit. Dhe po kështu të zotohemi që përmes qëndrimeve tona, përmes veprimeve tona, mos të lejojmë më kur kultin e individit, as mesin ton, as mesin e shoqërisë shqiptare. Zoti na ka bërë të barabartë, detyra jonë është japi mundësi çdo kujt të ecë përpara sipas aftësive të veta, por askush mes nesh nuk mund të jetë më zot mbi fatet e shqiptarëve. Kjo është domethënia sa më takon mua dhe në shkrimit tim me gjithë zemër të këtij peticioni dhe përkushtimit që bëj si kryetar i Partisë Demokratike, në emër të Partisë Demokratike, në emër të opozitës, për të ecur përpara dhe për të shtyrë përpara në Parlamentin shqiptar me ndihmën e deputetëve tan dhe me ndihmën e gjithë qytetarëve, me ndihmën edhe të partnerëve tan ndërkombëtar procesin e dekomunistizimit. Gëzuar 20 shkurtin, ditën e rënjes kultit individit, ditën e triumfit qytetarëve, ditën e triumfit të lirisë.